أشهد أن محمد رسول الله. Engjëlli i vdekjes i kthen një përgjigje e cila është mysht dhe është përgzim për çdo besimtar dhe i thot: Ja Resul Allah, ja Muhammed, ana bi kulli mu'minin rafiq. O Muhammed, unë thot me çdo besimtar jam i but. Me çdo besimtar jam i but, tregohem i but, siç thot Allahu xhalla xhelalu në Kur'anin famlar. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون مدورتيت تاتسيلت ثان Zoti ynë është Allahu, e pastaj qëndruan fort edhe me besë kësaj fjale, siç ia dhan besën Allahu Xheleshanu ditën e parë. Ata cilët thanë Zoti ynë është Allahu edhe i qëndruan kësaj fjale, jo me e thonë me gojë këtë fjale dhe pastaj mos me i qëndru me vepra. Se ka shumë që e thonë me gojë Zoti ynë është Allahu, e pastaj shkojnë edhe adhurojnë vendet e mira, apo njerëzit e mira, apo gurët, apo drurët, apo gjithçka tjetër që ka adhurim të kotë përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ka shumë që thonë Zoti ynë është Allahu Xhelle Xhelalu, e pastaj presin mirësinë prej dikujt tjetër përveç Allahu Xheleshanu, presin ti zgjidhin hallet prej dikujt tjetër përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ka shumë që thonë Zoti ynë është Allahu, po në momentin që i preket interesi pastaj mendojnë me njëherë me shku ke hilja. Ka shumë që thonë Zoti ynë është Allahu, po drejtën e tjetrit se kanë asi gjo. Ka shumë që thonë Zoti ynë është Allahu Xhelle Xhelaluhu, po me prindin nuk janë fare kurkund. Ka shumë që thonë Zoti ynë është Allahu Xhelle Xhelaluhu, po nuk kanë rregulla, nuk kanë parime të cilat i zbritit pastra Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thumma istaqamu, dhe i qëndrun kësaj fjale me gjithë shpirt, me gjithë zemër, me punën e veprave dhe gjymtyrve, me fjalet e tyre, me gjithçka që ato posedojnë, edhe i ka dhënë Allahu Xheleshanu këtë jetë. Me të vërtetë këto njerëz që thanë Zoti ynë është Allahu me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër dhe i qëndrun, si që thot Abdullah ibn Abasi, ka shumë thot që e thonë fjallën me gojë, por se nuk i qëndrojnë kësaj fjallë deri në fund jetës tyre. Pra ndaj thot Imam ibn Kathirin në shpjegimin e këti ajeti, thot ata cilët thanë Zoti ynë është Allahu dhe i qëndrun kësaj fjallë me shpirt, me zemër dhe me gjymtyr, me vepra, për këto njerëz do t'i vinë engjujt momentin e vdekjes, e do t'i thonë: neve kemi qenë dëshmitar për juve, sepse kemi pakur keni punu veprat mira, nuk ju a humbim juve namazin, as agjërimin, as ndihmesën për të varfrin, as kujdesin për fenë Allahu Xheleshanu, as dashurin për besimtarët, as respektin e prindit, as i gjë, neve nuk do t'ja humbim, janë gjitha të shënume, e neve do t'jemi me juve në këtë moment, momentin e vdekjes që është momenti më i vështirë, e pastaj do të jemi me juve në momentin e vdekjes, do të jemi me juve në momentin e ringjalljes, do të jemi me juve në momentin e llogarisë, do të jemi me juve në momentin që do të dilni para Allahut xhelle xhelaluhu, derisa t'ju themi juve wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Përgëzohuni me xhenetin të cilin juve ju apremtoi Allahu xhelle xhelaluhu. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ne jemi miqtë e juaj ngushtë, ne kemi qenë miqtë e juaj të ngushtë në gjunja, dhe ne do të jemi miqtë e juaj të ngushtë edhe në ahiret. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.